Nathan S. Martes u transmitua prime më interesanti Big Brother VIP deri më tani. Gjatë rjedhës e emisionit u diskutua për lidhjen e DJ PM me Sarë. Në këtë diskutim kishte marrë pjesë edhe Fifi, e si pas opinionistës Balina, ajo e bëri këtë vetëm për vëmendje. Ky opinion i saj nuk i pëlqeu fare Fifit, ku si pasu i ratë fikët live në emision. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Pas një sërë ngjarjesh në shtëpinë e Big Brother VIP, Fifi ka lënë ditën e sot me shtëpinë më të komentuar në Shqipëri. Sa po doli nga shtëpia, pritjen ja bën personazhet të njohur që kanë qenë në shtëpi bashkë me të, ndërta Arditi dhe Paloma. Ndërsa nuk u la pa u vënë re që pranë këngëtarës ishin dhe miqtë e saj më të ngushtë, gjithashtu edhe Klajdi Haruni. Arditi nga ana tjetër i ka dedikuar edhe disa fjalë, duke thënë se shoqëria e tyre vazhdon të mbetet e paprekshme dhe respekti është mbi gjithçka, ndërsa të gjithë janë në pritje të hiteve të reja nga Fifi. Madje një pjesë e tyre ka nisur të bëhen gati që brenda shtëpisë.